Like many professions around the world, journalists way off. Si shumë profesione në botë, edhe për gazetarët kanë ndryshuar totalisht edhe mënyra të punuarit pas vendosjes së kufizimeve si pasojë COVID-19. Personalisht po fokusohem më shumë në raportimin online dhe po kontaktoj njerëzit dhe informacionet nëpërmjet telefonit. Disa nga projektet e mia fatkeqësisht nuk mund të realizohen në këtë mënyrë. Kur jam jashtë, mundohem të ruaj distancën me njerëzit të cilët intervistoj dhe përdor gjithmonë mask për të mbrojtur veten dhe personin që intervistoj. Si gazetar që mbulon kryesisht minoritetet dhe azil kërkuesit, për mua është më sfiduese të mbledh informacion nga kampet dhe qendrat e emigracionit për emigrantët në Greqi, duke qenë se asnjë person jo rezident aty nuk ka akses për të hyrë brenda, madje as përfaqësues të organizatave jo qeveritare nuk mund të hyjnë brenda. Koronavirus dëmton më së shumti të pastrehët dhe refugjatët, sepse ata kryesisht jetojnë në ambiente jo higjienike dhe të mbipopulluara, ose në rrugë, me akses të jetë ullët në sistemin spitalor dhe për këtë kategori vetë izolimi është i pamundur. Jam munduar të gjej mënyra për të mbledhur informacion dhe për t'ia përcjellur publikut për situatën aktuale në Greqi, duke përdorur mënyra të ndryshme në këto ditë të jashtëzakonshme. Kam kontaktuar nëpërmjet telefonit shumë persona që i kam njohur në të kaluarën në intervistat e mia, kur isha në gjendje të udhëtoja e të takoja njerëz lirisht. Për shembull, kam kontaktuar një ish rezident në një nga kampet në Athinë, duke kërkuar atij kontakte nga kampe, të cilët mund të intervistoje në këto kushte. Po kontaktoj OJQ, vullnetar, grupe ndime, të cilët duhet të kenë më shumë akses në këto grupe dhe vende. Solidariteti mes gazetarëve është i çmuar, sidomos në këto kohë. Kështu që ne mundohemi të mbështesim njëri tjetrin duke shpëndar informacione, kontakte e duke mbështetur njëri tjetrin në terren.